Ka sa kam ditur, po e them nga inati. Ka thonë Jo. jo. stres ke pas ile legend. Jo për kokë djalit, sa kam ditë. Po edhe po edhe po ta dija, e dija që ishte rëpqim, do i thosha që janë i rëp. Ne e djeta të Sa 500 herë me quk të marrë por. Kjo s'ka puk me hangër, ha. Do ta kisha shit rëpqirin, do ta kisha shit prej çap bukë, do ta kisha shit. më rëpqirin. Kozakut, Kozakut nuk i takon e shoh Medi. Po si jam ka sha fëmijën mro me Jo, gruan ma e se e shaj familjen. ti dje në No, motër. të shti se nështë na penuar burr. O e Si shoj është ti dje penuar, më më në kanë- motër, kanë filloj tu a shajt. Gjithë natën më ka shajt më Filloj më tu e tila thonë, një të kam qi grun, një të kanë bë grun, ka kam Qa qi s'ka grun. thanë? Qa Kena s'ka thanë ki më arë pjedhi shtëpia ime, rëp. thotë unë ta kam qi grun. Po Qa mirë më s'ka rëpqim, thanë qa më po tregon pjedhi ti? motër? Qifsha rëp në pjellë, si je rëp Po rrër motrë shimi se po ku ka shansa i pjedh motrë më burr. Po lesha thot ai gruqim. Unë ja kam shi grun atit. Ja ka thënë edhe Klevja. Unë ja kam qi. Unë ja kam shi grun atit. Nuk kanë garoj, mirë bërë. Unë ja kam shi. Se o Pash vaj, kokë unë o familjes, em, pash tek kokë familja. denarës. Unë Pash un kokë kam nejtë e masolit. shtëpia atit, mu A shifshin ka grun rëp, super ai pjedha? grun e ka super mega pjedhër. Po ja hong shamuntin o zë. A di çfarë pjedhje ka grun, e ka zvicerjane Po më. kam një javë ca pa shi, do shkoj Po shtu më e ke grun atit, tu na pam vtek familja. Po është gruaja vet, o ja hong sha pjedhë, më Pa e shkruaj. ka super mega pjedhë dak. Për ty E vinë ka Zvicër, ta hong sha e ka pjedhë. dhe me letra. Se ke pare ti rob te motra. I kjo dhe prej TikTokut, ta hong sha pjedhë në gruaja me ti senit. Kush e di qa pidhi, kush e di si vjen era lafshës mbyllës pidhit, o sot qa parfumash më kesh ti. Qa era ma trupit lekuar, Nikola Shanik, se t'ja hap pidhin grus me ty senit, ja unë kësha pidhin, o zot. Sa ka vujt në motër, me dha dhe kurva, ashtu mu, du mu lidh me i E di çam ka thënë për ty o thirë pjedhi motrë, se unë un, mu më shajti, më vdek motra o tila që janë, më shajti me stil, qa nuk më tha, edhe i hyna live e më vdek motra prap nuk e shajta, për Po kokë shkoj ka thotë se jam Zvicër, po në motër shkoj dhon më kën kë gruaja ti, pse ti do shkoj jam Zvicër, pse unë kara si hipi atë avionit? Ai motër shim Ja djali, qi grun bir pjedhit. ai Çka ka thënë motër motër shim shim, djali ka pa besë. Am ka am ka shajt. Po Ha, mor, shpjedh ti, motra më. sak. A the, Po çka si- ka thënë? Am ka shajt, ata- ata e di, unë thosë. Më tha atëherë, mu vetëm më shaj, tha firja, se kam për ta kap. tha. Pa pa ta kap karën, më vdek familje kam qenë në Belgjik, tha mu do vi, tha bëjmë sikur ne kena mu rre, bëjmë show tha. Ora Pjedhi shim ai, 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 ai tani që po e shaj unë ta ka disa është e u gëzur. Ai do famë re. U, ai është kënaqet. O me ty seni tash, e po mos e mos e bashko më me ta rëp, se ke hangër Po s'bashkoha më me atë pjedh motra, me Ajo boça rëp më shi, bashkë. po kisha. Ta Ajo rëp shi. garantoj unë, ta, ta garantoj unë një gjë se Kozaku, Ti pas kanë dalë tanë. Kozaku, ta garantoj unë Kozaku për për një 4 muaj nuk bashkohet më me ta. Çala çan. Mos ta gurë do kosta grët. Bir O, me trimin ty që seni. do të si motra. Ma je për gru ta shi, se ti e ke menim TikTok, mër me po gjira me kerra, me për ta shi, së marrë për pjedhë. Jepja më Shkruaj me ta ditën qik si për më pjedhi, ta uksha gruna me ty seni. O ka dho Kosovë, ke super pjedh. U bë Që në loja tjetër se nuk ta atë kesh zemër. gru. Që herë mu t'i vije lafshë me të pjedhit, asa ja uksha pjedhin me Jepja perioda. grunë me të Edhe me pi perioda si. ja lepi pjedhin. Ja lëpi Po shpa ja. derdi karin, do shkoj qi pjedh me leksa 70 euro njëna në gjysore. Po s'ke pse që i më burri kshi grunë e medit e rrot Po kari. sa me po vari kari, desa të pranoj ajo. S'do rrit tash i paqi se më eksetu kari rop. Rop, ai çfarë pjedha që kanë sidomos në përgjithësi të Kosovës, i kanë E, pak Gjë, gjë mu, tashti, tashti do të tashti e mrapa do të vemi ligjin në TikTok më u sha me një një tjetër, jo ka gratë e ka fëmijë, për zotë. Po pse ai na shan nga gratë nga fëmijët? Ma ne, mirë dash. më burr se inshallah s'po sha më, naj se s'ka la fitër burr. Po jo më Po ka me ta lajthit ai se shifsha, vetëm. ta shifsha shiken. E, Se po, djalin s'po ta shaj sa është djali i Kosovës. Po, ma jo, mos e shaj mos e djali im, jo budall. Kari kari. Mos e shaj atë. A që kena vunë vulën ligjit që E hodhi thot stresi story medin. Shumë mirë ka bon. Ti jape famë, rëpqimit. Ja, po si po më pidhi Ti ta shoh. Ku i ka se ka tru. Shi sa kam trupin, po bëj po bëj fitness, kot po bëj, po bëj kesha se ku jam trup edhe me mrem gjinja për me përballu dajakun. E pas ka u edhe stresin story. Ta shif, ta shif stresi familjen, ta Ta shif shif lajshoni, stresi motrën, ta ha, me shif të kap Kozaku, stresi. ta shif.